Me këtë rast, gjejmë vend t'i rekomandoj Ministrit të Drejtësisë të mbledh brenda 2 javësh një tyrëz të rrumbullakët me aktorë të lartë përmendur për të hartuar dhe miratuar një udhër rrëfyes konceptual sipas edhe diskutimeve që u zhvilluan dhe konkluzioneve të paraqitura nga panelistët për reformën në drejtësi. Me njerë pas miratimit të këti dokumenti, personalisht si president dhe si kreu shtetit, do të monitoroj me asistencën e Komisionit Venecias, Komisionit Europian dhe OSBE-s, ngritën e minjeshën të grupet posaçme të punës që do të zbërthejnë këtë udhërrëfyës në plan veprimi, me masa dhe afate kohor përfshirë bugjetimin e tyre, duke i dhënë prioritet masave të domosdoshme që lidhen me përditshmërinë e qytetarëve. Të gjitha këto do të bëhen publike, duke synuar një komunikim të drejtë për drejtë me publikun.